por rezulton një sfidë përpjekje republikanëve për të zgjedhur kryetarin e dhomës së përfaqësuesve. Mendoj se është më mirë të lejojmë njerëzit të punojnë më shumë mbi këtë. Pavarësisht 6 përpjekjeve, kandidati republikan Kevin McCarthy dështoi të siguronte mbështetjet e nevojshme për të zgjedhur kryetar. 20 republikan votuan kundër McCarthy-t në votimin e 6 dhe të fundit të mërkurën, përfshirë ligjvënësen e Colorados Lauren Boebert. Ajo tha se mbështetja ish presidentit Donald Trump për McCarthy-n nuk do t'i ndryshonte mendjen. Mendoj se ish presidenti duhet i thot McCarthy-t, zotëri, ti nuk i ke votat, kështu që ka ardhur koha të tërhiqesh. Një burim i afërt me McCarthy tha se bisedimet me kundërshtarët konservator po vazhdojnë në një përpjekje për të grumbulluar më shumë vota. Aktualisht republikanët kontrollojnë dhomën e përfaqësuesve me një epërsi të ngushtë prej vetëm 9 ligjvënësish ndaj demokratëve. Republikanët kanë 222 ligjvënës në këtë dhomë, dhe McCarthy i duan 218 vota për të zgjedhur kryetar, në rast se të gjithë përfaqësuesit e të dy krave marrin pjesë në votim dhe askush nuk abstenon. Por një grup republikan është të quajtur grupi i liris, ku bëjnë pjesë antarët më konservator të partisë. Mendojnë se McCarthy nuk është aq konservator sa duhet për të u thequr republikanët në dhomën e ulët.